ftuar pjesëmarrës, miq dhe dashamirës të muzikës popullore qytetare. Mirë se keni ardhur në koncertin festiv Devolli në Sasë. Muaj nëntor është muaj festave kombëtare të pavarësisë dhe të shlirimit. Në këtë atmosferë prak festash, nuk mund t'i mungon të qytetit muzika instrumentale dhe vokale që përfaqësohet nga formacioni muzikor dhe popullor i zonës së Devollit. Kjo muzikë, magjia e së cilës vjen me tinguj të papërsëritshëm, me ritme të shtruara, melankolike, mjaft dominuese, është simbol i njësisë dhe identitetit tonë, vazhdimësia e traditës dhe kulturës sonë popullore. Në rrjedhën e bukur të muzikës, natyrshëm në kohë është gdhendur edhe identiteti instrumentistëve të qytetit tonë. Le të hedhim një vështrim në të shkuarin, njerëz dhe portrete që trokasin në kujtesën tonë. Vëllezërit Edhem dhe Hysni Muzikanti, Jashar Nazifi, Lame Muzikanti, Sotir Konomi, Xhemali Kovaçi, vëllezërit Gani dhe Agim Ullamake, Andrea Abali, Naum Filo dhe Avni Hoxha, Akefezit Areli, Sevedin Qiqo, Gurali Talo dhe Bashkim Lenga, dhe mjaft të tjerë, kontributit të cilve është te pritshmuar. Nderim dhe respekt për instrumentistët e parë që i dhanë jetë muzikës popullore qytetare. Le të ndjekim interpretimin e parë, një kava dhe pogonishte si një omazh dhe përkujtimore për ata që nuk janë më, por që kanë lënë gjurmë në muzikën tonë. E ndjekim një interpretimin nga Marcel Muzikanti. Thank you.
pari është portreti artistit që gdhendet me pasion dhe me dashuri në rrugën e bukur dhe të vështirë të artit, veçanërisht atë të këngës. Fati i bukurit të cilës të ndjepin kurit shpirti i çdo devolliu artist. Ky është edhe portreti këngëtarit që do të ftojmë tani. Ana Demçe me këngën Moj Thellës pasohet më tej me instrumentalen Valle e Tjerjes dhe Radovës. Thank you.
është mjeshtër i padiskutueshëm i fjalës dhe urtësisë popullore. Ai thot: "Dasma lind këngët, vdekja hap plagët." Pra, pikërisht kjo është magjia e polifonisë. Aty ku jeta dhe vdekja bashkëjetojnë me tinguj të papërsëritshëm nëpër këngët e trimërisë. Trimi dhe Valli, në interpretimin Alket Spaus. Ju ftoj të ndjekim. Thank you.
pasur, jo vetëm e këngë. Vale, apo meloditë së cilat pasyrojnë më së miri doket dhe zakone tona. Por, ajo është pasyr e jetës sonë të përditshme, e riteve dhe e zakoneve tona, e dashuris për jetën, madje e dashuris edhe për punën. Merë sitën dhe gatuaj, një interpretim këngëtari miri i këti formacioni, por njafti sukseshëm, Erdi Agolli, vion mëtej me qeni i bardh interpretuar nga Ana Demqa. E bom se gantiane, tu não vai sumar.
Poshta i mama, mama moj me ishtë në arema, e më moj të mos jetë dhe mare. E poshtë i atjane e duroje shumë, poshta i mama, mama moj me ishtë në arema, e më moj të mos jetë dhe mare. Duroje dumi dhe varuna, poshta i mama, mama moj me ishtë arema, të në moqë moqë dhe mëna. Duroj dubi dhe varuna, poshta i mama, mama moj me ishtë arema, të në moqë moqë dhe mëna. A kanë uja të burime? Ndjekim interpretimin e Ervi Agollit.
Yeah.
këngës dhe i valës. Ecë dhe ndjen trokitin e tokës, përshpërimin e fletëve, këngën e zogjve, pikat e shiut në nëstre, ndjen gurgullimin e lumit dhe vol, këngën dhe valët vurërore në përdasma, të shurja për njerëzit, këto janë copëzat jetës sonë, por që derdhen bukur në këngë, melodi dhe artë të vërtet. E kush për mirë se valët dhe volin që na identifikon e dhe volin? Aty ne të lexojmë historinë e jetës sonë, atë të punës dhe luftës, emblemën e të shenjtë dhe vëllit. Në interpretimin e valtarëve të rinj dhe solistit Savio Tomori, ndjekim të shumëriturën, Vallen dhe Vëlliçe. Sokol Çeka dhe libreti Kozeta Zaim. Ju falenderoj.
Ju falenderoj përzemërsisht për prezencën dhe pjesëmarrjen tuaj. Miro ta kofshim në përmbytyrje të tjera. Thank you.